Këto dit, Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik, apo ndryshe si që njëhet IKSHPK-ja, së bashku me Ministrinë e Shëndetësisë, kanë apeluar qytetarët që të kenë kujdes nga virusi i meningjitit. Çka është ky virus? Me çka trajtohet? Cilat janë simptomat e para në mënyrë që ne të ruhemi nga ky virus? Do të diskutojmë bashkë me infektologun, zotrin doktor Hamdi Ramadanin, të cilin unë kam këtu në studio e që besoj se do të na tregojë në detaje më të holësishme se çfarë është ky virus dhe si ne duhet që të ruhemi nga ai. Zotri Ramadani, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit për përshëndetje qendresave stafit me respektuar të televizionit të rish. Atëherë, doktor, po flasim për një virus vërtet të rrezikshëm. Na tregon më konkretisht se çfarë është ky virus, për çfarë po bëhet fjalë. Faleminderit në pyetjen, sikurse veç ju e dini edhe detet e kaluara dhe tash është një mendoj temë edhe aktuale, po edhe drejt që po flitet për një smundje të një quajmë të sistemit nervor qendror, që në mjekësi quhet si smundje meningjiale ose meningjiti. Fundi kjo e cila juve dini është e mahershme, mati që është e qëndrushme dhe i ka disa karakteristika që një prej atyne është se vestina e verës, temperaturat e larta, 38-37 e tjera, e bojnë që kjo smundje gjithë se kështë aktar virusal është kryesisht te paraqitet në këto sezonat vestines verore, kryesisht në mujë korek, si do mos në formë të mujë korek, dhe në fillim të mujtë gorë, deri në fillimin e mujtë dejka shtatori, i do fillimi shtatori, do në mujtë korek dhe gosht, dhe ndryshe këto e kanë emën edhe smundje sezonale, pra smundje meningjiale, me shkaktarës e sirëgji virusal. Pasi që këta shkaktarë, ndryshe në mjekësi, quen virus enterogen, enteropatogen, ose enterovirosa. Dhe cila është mundësia e infekcionit, qka është meningjiti, pra meningjiti në mjekësi, para që një infekcion ose inflamacion të cipave të trunit dhe palsës, cipave të palsës kurizore, e cila mendoj manifestohen një simptomatologi shumë të rëndësishme në disa raste edhe të kitë rëndë me atë që një quim sindromin meningjial me dhimbjet e kokës, me një temperaturë që gjithsesi është shumë e lartë, shkon edhe deri në 39, edhe me ato shenjat meningjiale që janë edhe të rënda dhe të këqija, sidomos për fëmijët, familjarët ose prindet e fëmijëve, pasi që çfaqet një qafë shtënguar, pastaj fëmijët fillojnë të kenë dhimbje koke të padurueshme, i pengon drita ose sheqimin e dritë, edhe kanë shpesh ose shumë shpesh edhe të vjella. Tani çfaqet edhe që quhet sindroma meningjiale me ato shenjat meningjiale karakteristike. Dhe në qoftë se kemi një të smurë një pacient me këtë simptomatologi, pra të përgjithshme, si kurse që është një grip sezonal, ose grip i veror, si i kemi tash, temperatura, lodhje, plëkshti, dhimbje të muskujve, të njëjeve, dhe në qofë se me orët e mavënshme, ose dite në dytë shfaqet, edhe simptomatologia meningjiale, pra dhimbje koke padurushme, temperatura veç vazhdan të rritët, dhe shfaqen shenjat meningjiale, pra të vjellat, shtangimi qafës, atëherë kjo është një smundje danë që është serioze, ose shumë serioze, dhe normalisht që aji fëmi i infektuar, ose aji pacient i smur, do të me dëmën, me shpejtësi, me urgjens, të referuat të një mjek që quat emergent, dhe aji pas të i do të shofë nëse paracitet, ose ka të dhana, edhe epidemiologike që në një vend, në atë region, në atë shtepi i kadhës, përse është në që bartet edhe të familjartë, edhe të fëmijit kurin ose lozin e te, dhe referuat në nëmën të mendojsh me spitalin ose në repartin infektologjisë, dhe aty normalisht që egzaminohet, bëhet një shqishim një kontrol, dhe me njëherë bëhon analiza në drejtim të një meningjiti, ose sindromi meningjial, sepse kjo ndryshe quhet smundje e sistemit nervor qendror, ose kokës pasi që simptomatologia dhe ndryshimet anatomopatologike janë në cipat e truve në sistemin nervor qendror, që dhimbja e kokës është një nga simptomet që të çdo rast, po edhe të rastet me një epidemi të mundshme, meningjiale, të mendohet se mos kemi të bëjmë me një afeksion, ose infekcion të sistemi nervor të qendror, qoftë të cipave të trunit, por qoftë në disa raste mund të preket edhe vetë indi trunor, ose
trunit, dhe prandaj ajo shifon me heron, me meningjitit, me encefalit. Me sa kam lexuar ka lloje të ndryshme të këtij virusi. Si jo, ekziston një mori i madh i smundjeve meningjiale me atë që ne quajtum shkaktarët që quhen enteropatogen ose me, si enteroviroza quhen, është një mori i madh i shkaktarëve virusal. Dhe cili do të jetë ai shkaktar, ajo vërtetohet shumë lehtë pasi që këta të smundë. Kur shtrihen në spital, ose në reportet për kase, infektologike, apo klinike e tira, bën ato që quen analizat të lëngut cerebrospinal, ose trunospinor, meret një sasi e lëngut trunospinor nga polsa, nga pjesa korizore, pjesa që një qënë limbo sakrale, me anën e një gjilpore, shumë është një procedure pjesë dhe letë, dhe shifet aty me mikroskop, a është në një mikroorganizm i natyres virusale, apo është në një mikroorganizm jo virusale ose bakterial, bon edhe hulumtimet e tjera, biokimike, kulturimet tjera, tjera, dhe vërtetohet. Braun bon, bon, një shishim mikroskopik dhe bon, analiza e lëngu të shuaj që quhet analiza biokimike të likvorit, dhe miku përkatës i natyres infektologjike e din se kem të boj me virusin don, e në grupin e enteroviruseve që janë të shumë, të lojlojshumë dhe emri se cili është enterovirus, ajo do të vërtetohet ma vonë me ato që bon hulumtime, kultura indore, tjera të cilat jenë procedura pak ma të shpejta, ose me teste serologjike që mund t'jenë ashtu që e mundësojnë ose parashesin atë screening test diagnostike. Dhe simptomatologia pra është e dy faza. Ajo e para është pra temperatura, dhimbja e kokës, muskujve, nyjeve, një humbi oreksi që të dëgjatë një dit ose edhe dy. Dhe simptomatologia e dy që quatë sindroma meningjale, është kjo që quatë shenjat meningjale, pra dhimbja koke pa durushme, pengesa në dritë, pra e pengon drita, qfaqja e shtëngimit e qafës, të një shumic e madhe të smurve, sepse të fëmijët e vegjël më foshnjë ta quajmë 3 muaj 6 ajo nuk shfaqet, edhe ato shenjat që quhen pra meningjale, që quhen mjekësike negative dhe normalisht që i nënshtrohet një analizë, ju thash, të merr fillim të gjakut, merret një mostër e gjakut dhe një gjithsesi do të merret një mostër ose një analizë e lëngut trunospinor. Dhe me këto dy analiza, sepse klinika ka treguar që bëhet fjalë për një sindrom meningjale, por një meningjit, atëherë po thonë bëhet ai që quhet trajtimi ose tretmoni dhe juve dini trajtimi ose tretmoni kryesisht të një meningjit me sindrom meningjale pozitive ta që me etiologi shkaktar virusal është kryesisht ajo që quhet simptomatike terapi, pra duhet të ulën temperaturën, sepse temperaturat këtu arrinë deri në 39°C. Sa zgjatë ky trajtim? Ashtë i rënda? Janë disa, si që në përgjithsi, në përqindje të mëdhaja, në një përqindje të madhe, smundja e ka një ecurita që relativisht të shkurt dhe jo me atë tablo klinike të rënda, ta që është ma e letë, ma beninje. Një po ka përjashtime, kur smundja mund tjetë edhe rëndë, me shkallë të rëndë të smundjes dhe të shenjave, sepse këtë kjo mbalët se sa është organizmi ose makroorganizmi, që është i smuri imun ndaj virusit për katës, dhe se dyti se sa është ai mikroorganizmë, se konkreti sa është ai virus virulent dhe patogen. Këto e dy ata faktorë që e caktojnë se sa do të zgjasë. 2, 3 ose 5 dit, ose 7 dit, zakonisht 3, 4 dhe në 7 dit, regulohet, normalizohet ajo. Por ka raste që smundja mund të zgjatë edhe ma shumë se 7 dit. 12, 17, ma shumë dit, krejtë për thëmë varët për këtyne dy faktore. Gjendes imunobiologike të pacientit, qoftë fëmi i vogër, si da mas më legjose, ose të fëmi të remeralda të është arritun, dhe se dyti virulenca dhe veprimi patogen i mikroorganizmit ose shkaktarit, virusit konkret, se si do të korespondojnë këta dy. Dhe se treti normalisht faktori, treti është faktori terapeutik, se sa do të intervenohet ma shpejt. Ju vedini, sa ma heret që të intervenohet të një pacient i smur, edhe me smundjen që me gjithate me një gjithi ose që në mjekësi pëzmatimi cipave të rënore dhe cipave të palces korizore, është smundja akute serioze. Nuk është e smundje e rehetër. Mirë po, sot medicina ka avansu dhe egzistim edhe mjekësia dhe është me shkencen dhe është arritë një, mendoj, një
përqendrim i fuqishëm që këto trajtohen mirë dhe shkojnë rastet zakonisht përfundojnë mirë ose trajtohen mirë. Dhe terapia e parë ishte pra në uljen e temperaturave. Nuk uzojmë fëmijën ta lojmë ose të smunë me temperaturë 20-20, sepse para qëtë ndryshimet e mlaje, që regullime në elektrolitë, pastaj në atë qenë, në termoregulacionit e tjera, jonë ndonë që regullime të patofiziologike. Dhe se dyti, qëfaqet ajo dan edhe ato simptomet e tjera që më të jenë ndërlikime. Pra ne do të me intervenu me terapi, ta që simptomatike, ose si që të suportive, dhe terapia e dyte, këto raste, që po thomë, që fatë serioze, janë serioze, janë smundje serioze, se fjala me njëgjit është smundje serioze, që jemi të kjartë para, por jo dhe të shqetësomi, do të ipe terapia që një e quim në mjekësi anti-edematoze, pasi që në cipën të runore, sistemit nërvor, edhe në cipat e palsës ashtënore, paracitën të pezmatim ose inflamacion, dhe e që në nënkupton ajtje, ajen ato cipat, paracitët një eksudat, se gjdo inflamacion kemi paracitë eksudatit, dhe paracitët një presion i rritur në sistem nërvor, e ndrydhë dhe në bon presion, kompresion në sistem nërvoqen, kompresion në jindin të rënur, dhe kemi rritjen e presionit që qëtë në mësi intrakranial. Tani do të ipe terapia anti-edematoze, sepse kemi edem të sistemi nërvoqen dur, të mendoj të me meningje, terapia anti-edematoze, me tretje fiziologike, sot dhe viteve të kaluar, akar, kemi tretje manitorë, 10%, 20%, dhe ipe të bashkësht nga kilogrami, ose mosha e fëmijut, dhe se dytit i petë dhe ajo terapia që quë terapi me kortikosteroid ose dexametazon një barë që është i mirë, i cilin ndihmon shumë në ullën e inflamacionit, ose zvogjnime, dhe se dytit në ullën e atyre që quën shanjave, kogdhimjeve, temperaturës, dhe fillon gradualisht ajo që quët faza e tret e tërheqës e simptomeve, ose e remisionit ose e regresion. Kjo kështë e me qena e curia që ju e pytet se sa zatë. Ndikon dikon 7 ose 8 ose dikon ka fundi jave se parë, dikon fillimin jave se dytë veç fillon të bjerën. Qofë se kemi në 4 ditët e ose 5 ditët e para, se nuk nga ullë temperatura, se kalon dita eventualisht e 6 ose 7, atëre ne kemi të bëjmë me një ndërlikim ose komplikim, si të që të gjithë të meningitit, e që ndërlikimet janë të lojlojshme, janë edhe të hershme, por janë edhe ndërlikimet e vërshme, të cilat normalisht që kërkojnë edhe trajtimat e gjatë, edhe trajtim masirës, por edhe trajtim që në disa raste është edhe i zgjatur, edhe mund tjetë me të quim eventualisht konsekvenca, ose sekvelat e mundshme, në formë të qonë, të quim konvulsioneve, pastaj problemeve me në të foru, në shqeme, shumë që shumë, ajo vërtetuat duke u bazu përveç në atë që thash pasyrën e gjakot, analizat e likforët, që quatë sindromi i likforët e këtëme, edhe në imazherit ose radiografit e sistemi të nërvojë qëndrorë, po në ato që quatë CT, rezonanza, dhe aty vërehet se si është situata, a ka ndo një eksudatë malë, a është lokalizu eksudatë, si është gjendje, aty edhe si është gjendje, dhe në qëfë se kem eksudatë të lokalizuar, e tjera, atyre në këtu raste, në këtu raste të cilat jenë me ndelikime, do të botë një që quatë trajtim ekipor me infektologun dhe neurokirurgun, që në disa raste do të dhe me u intervenu në formë kirurgikale nga miku përkatës e neurokirurgu i smundjeve të neurokirurgjisa, po jo, mjek të cilë ka mjaftë edhe ju vëdini në neurokirurgjisa, që që do të jetaj që shuhet në qofse, por qofse situata është e mirë, që zakonisht në përqindje, po thëmë, në fund të jave se parë, smundja fillon të tërhiqet, simptomatologia po ashtu gradualisht, atëre nuk kemi, edhe kjo në përqindjet e madhe është, por ka përjashtime në ato raste, kur qfaqe ndërlikime, atëre prapë thëmë, duhet një ekipor, një tim ekipor me neurokirurgun, me radiologun që bëhën radiografit, dhe duhet e shqishohën shumë mirë, me kujdes, sepse prapë ju thëmë, smundja e meningitit, ose smundja meningjale, me gjithate edhe është serioze, edhe në kokën e qytetarëve të pacientave, para që të një shqetsim, apo jo, por edhe të këmjekën. Sepse virusi kur hinë mlana në organizëm, përmes rruga e përhapis nuk ju fola, se si bartet smundja. Pra, është një virus, një loj virusi, emri nuk po jathojmi, i cili gjindet në pacientin e smurë.
në lëngun e pacientit të smurë, qoftë për shembull në likfor, në urinë, në jashtëshikjen e tina, dhe me këto sekretet e këtina të smurë, nëse këta të smurë, kalojnë në pishina, në ujra, dhe eliminohet. Pikrish këtu, po thuhet se nga uji i pishinave, po vije infektimi më i madh i këtij virusi. Po për shkak se, domthonë bartës, si bërin infeksioneve, është njeriu i smurë, i infektuar. Deri në ditën sa është infekcion, sepse gjenerohet faza infekcioze e pacientëve dhe faza jo infekcioze. Ai pacient sa është infekcion, sidomos ditët e para, ai e eliminon virusin me sekretet, ekskretet, me urinë, me ashtje, me pështyjë, me kolitje, sepse ai virus futet në gjak dhe kalon në sistemin nervor qendror. Dhe nëse shkon në pishinë, për shemb pacient me virus, ai e kontaminon ose e infekton edhe viru edhe këtë ujë. Përkatëse në qofse vendi ose pishina ta qujnë përkatëse ose bazeni nuk është i klorizuar, ujë nuk është i sterilizuar, nuk është i klorizuar. Pse? Sepse edhe po tjetë virusi nga infekcioni, nga një i smol, atë ujë i klorizuar ju vedeni paraqet një mosë mbrojtëse në shëndet sepse e mbyt virusi, është virocit klori. Për këtë arsye po klorizimi në përqindje të madhe ai i mbyt virusin, në përqindje të madhe edhe bakterin. Kështu që është situata më e qetë. Aty ku në ato pishina, bazene, por dhe ujnë që e përdorëm, të pijes, nuk është i klorizuar, nuk është i kontrolluar në aspektin po flas, edhe bakteriologjik, edhe kimik, atë në ato situata, kontakti me ujnë e kontaminuar e bën që ai virus të futët tek personi i tjerë, i dytë, i tretë, me anën e rrugës, pra, përmes rrugës. Dhe nazofaringësit, a i futët, sepse këto infekcione që qunë edhe mistifikone. Dhe, kur futët, a i në nazofaringës, a i gjonë hapsim, gjonë mundësi, për të u shumëzu. Dhe, a do të shumëzuat një virus, kur futët, përmes rrugës fekali orale, përmes nazofaringësit, ose fytit në organizmin e të smurit, ose jo, më varët, ju thash, në fillim, nga virulenca, dhe veprimi patogen i mikroorganizmit nga forcat mbrojtëse imunologike, imunobiologike të pacientit, sepse kur kemi një pacient me një gjendje imunologike të mirë, dhe kur virusi është ma pak virulent, apo jo, mundësia është shumë e vogël. Dhe kemi raste që pacienti është me meningjit, por shenja klinike, temperaturë të lartë, shtëngim të qafës e nuk ka. Dhe si duhet të vërtetuat ajo? Si duhet t'ja bëjmë? Ajo të vërtetuat vetëm me marrjen e një analizë të thjeshtë të likvorit dhe shqiqimit e mikrobit. E si të dyshojmë ne që për shembull e kemi këtë virus kur nuk kemi simptoma? Te dhënat epidemiologjike, kjo është shumë e rëndësishme, është shumë e rëndësishme. Po pra. Marrja e anamnezës epidemiologjike, sepse këto smundje janë edhe epidemike. Qfaqen, nuk qfaqen veç të një rast, por qfaqen të 2, të 3, të 4, në një morë, kohë të caktuar, në një vend të caktuar. Në nësi, jenë karakteristikë si smundje epidemike. Kërë që kërë kemi një të fmi, që ka qenë në një bazen, ku ka pas edhe fmi të tjerë, me simptomatologi, para 2 ditës, 7 ditës, e kemi edhe nëse nuk ka simptomatologi, atëre ne mund të bëjmë testin që qurë. Diagnostik në kuptimin e marrjes e likvorit dhe kur shifet likvori vërtetohet, sepse aty parasitin ato qeliza karakteristike inflamatore, pesmatuse, rriten ato leukocite që quen neutrofili ose limfocite ose monocite, mos me ilo, shumë shqyqusit të duaj, dhe gjusit, dhe vërtetohet edhe nëse simptomatologia është e mirë dhe si do të veprut me atë të smurë që është qëtë forma asimptomatike, zakonisht me një terapi me pak paracetamol, një ose dy ditë, me lëngjes sa më shumë edhe një pushim shtatë të rigjiptatit. Nuk do të këmi rastet që manifestojnë simptomatologi të madhe, temperatura dhe 39 ose 20, të vjela, shtangim të qafës, do të ordinohet edhe një terapia e dytë, që e qëjtëm terapi anti-edematoze, e cila i për një gjithdo 6 orë, gjithdo 8 orë, gjithdo varsisht për gjendis klinike për peshes e pacientit, edhe normalisht për analizave laboratorike, edhe gjithës e në shumicën e rasteve, në shumë raste bën edhe imazherit edhe shivet në sistem në mëshet, se qka për ndodhë atë. Donë kjo është ajo, mendoj, ajo një epidemiologi dhe një rruga e përhapës, pra virusi i cili qëndron në një pacientë, pra një pacienti ku trajtohet në spital, aj nuk mund të darë virusin, sepse e eliminon dhe ajsh duket, edhe mundësia e përhapës smundjeve të tjerë është minimale se zera.
Dhe çka është këtu rëndësishme? Janë dy gjëra të rëndësishme. Para, edukata shëndetësore do të jetë në nivelin e madh, qoftë tek fëmijë, edhe tek mendoj prindit, për shkak se higjiena e duhurve ka rëndësi të madhe. Sepse edhe kontakti me fëmijën e smurë, me pacientin e infektuar, kontakti përmes duhurve afërsisht mund ta bartë smundjen. Don është shumë e rëndësishme higjiena e duhurve, higjiena për shkak sikurse ato masa që ishin ju vendin anti-covid. Don edhe këtë vlenë ajo, edhe këtë vlenë ajo, ajo postulata e parim. Dhe së dyti është shumë e rëndësishme kjo ato vende ku gravidojnë fëmijët ose qytetarë, siç janë pishina private ose të shtetit, pastaj bazenat e ndryshme, ato duhen të jenë të kontrolluara mirë, shumë mirë nga ekspertët ose nga organet kompetente, komunale të niveleve të ndryshme, sanitare apo jo, që të shifet se ashtu i klorizuam i pishines, si që është për shambull, ta qujim, ta marëm këtë gërmijën për shambull. Pishinë në gërmijës. Pishinë në gërmijës. Të shifet se ashtë uj i klorizum, se ashtë ambienti i dezinfektum, i drejt, i pasper, dhe higjenike tjera. Në në basat higjenike dhe uj i klorizum janë faktur kyç për të ndalë. Por të ndalë dhe normalisht në qofë se nuk kënë kriteret e bazuara të një higjene se ati objekti, sasoj pishine ose bazeni, të drejta në pikpame po flasë mjekësore, në pikpame mjekësore, atëherë në ato rastë nuk duhet të shkohet, se rreziku i mundshëm i infeksioneve përmes ujit të kontaminuar ose të infektuar e tjera është shumë i mundshëm, edhe të fëmijë që është ma i ndjeshëm, shumë ma receptiv, por edhe të territori. Sepse territori duken se jenë ma pak të ndjeshëm për faktin se duke se e kanë kalu këtë smundje në rini, si fëmi, dhe e kanë një imunitet që në e që një imunitet. Pra nëse e kalu në fëmiri, më pas... Po, zakonisht, fitohet një loj imuniteti. Êshtë me letë të kalosh. Po, ju dini, prek parasitet aje që quatë lufta në mes të një virusin, në fëmini dhe të organizmit, që është i smundë, dhe aty bot një mbrojtje që një që ju vedini imunologike dhe organizmi i ati i fëmijot ka mbrojtje dhe mja në gjakun e ti ka mbrojtje imunologike ndaj shkaktarit përkatës. Por ka, juve thatë, shumë shkaktar virusal. Pra ndi, një shkaktar viral, një virus, ta që një enterovirus me një emër e 72, kur jep këtë simptomatologi, nuk më nga një virus që është tjetër. Për shumë, enterovirupit e tjetër. E kështu që, jënë, mbrojtja është specifike ndaj virusit ose shkaktarit të vërtit. Edhe është tepër e rallë, ose shumë e rallë që personit e infektuat me një jetin virus, shumë herë ose shpeshe, pasi që egzistën mbrojtja specifike, imunobiologike, ndaj shkaktarit për kanë. Po, grafë shkazëna, a janë të rezikuara nga këj virus? Po, shqo, nuk përjashtohet mundësia të asë një grupë moshe, por të dhanat e bazuara të OBSH-së e botërore, zakonisht e paraqesin së mundje të mosha, kryesisht mosha më të hershme. Pra, shkak të kësaj që tha, se nuk ka rënë kontakt me viruset përkatës, mosha dhe i të ashtë në foshnjët, vite vegjel, parashkollor, shkollor dhe i në moshën 25 ose 30 vjetë, jënë masë shumëti të atakuar ose infektuar. Kurse, normalisht në këtë drejtim, se ta të zonja mund tjetë dhe moshës 20 ose 20 vjetë, që edhe aty është mundësia është shumë e madhe, kur e dim plus që shtatë zonja është halemë një imunitet të lodhur, është me raskapitun, përshka këse ka dhe fëmijun, në mitërën e vetë, në nevojitët, kështu që ajo është halë, endi ma e kondicionume, që të parë që nuk mendoj që zakonisht edhe nuk rekomendë, që do mos, kur mendoj nuk jonë vendet e sigur të mbrojtë dhe të kontroluar e tjera. Kështu që institucionet e vendit, shtetërore, Ministria Shëndetësis me Institutin Kombëtar, dhe ju thashë se dyti, dhe parimet nga Instituti Kombëtar, jep këto, dhe se dyti, ajo që shumë nësishme Instituti Sanitar i Komunës, se bashko me atë Institutin Kombëtar, do të mirë të kontroloj uj e pjes, të qofë batlave, bazën e tjerë, nëse dhe nuk kanë duke, se dyti uj e dhe vendet e pishinave, ku do që ato jonë, në Prishtinë, Gjermia, ose pilot ka pishina juve, dhe në tash për rrëth Prishtinës, private e tjera, ajon ashtë uj i pastërin, ashtë uj i klorizuar, ashtë ambienti i pishinave i dezinfektu, i pastërin, i gjenik, qona, masat i gjenik, të përgjithshme, të përgjithshme, dhe për ashtë, po ashtu edhe, mendoj edukata e përgjithshme shëndetësore e qytetarve, e bën që në përputhje me
faktorin mjekësor, apo jo, që të i ikum me ndojmonësi se paracitës se një numri të shumë të rasteve, eventualisht edhe të një epidemie me përmasat e mdhaja. Që nuk e besoj që edhe ndoshta mund tjetë, por edhe nuk e përjashtuat e ajo. Që që është e rëndësishme kjo, në këto, si do me këto sezoa, sepse ju po shifneve mergata që ka, që ata jënë të mjerëzarën e tjera, këto vazhdimisht plot bazena, plot gërminje, pretesende, edhe ato vende ku gravidojnë qytetarët, si dhe mas grupmoshat feminore, aji ujë, aji ambient do tjetë mirë i kontroluar, ujë do tjetë mirë i kontroluar në aspektin e klorit, ashtë i klorizum, dhe kur jënë të plëcura këto kushte nga institutet përkatëse, shtetërore, mundësia është e vogëllë se shumë fare, e vogëllë të paracitet një numër i madhë i rasteve. Se në një rast aty këtë mund të paracitet, por një numër i shtuar i rasteve. Të mos jetë shqetsues. Po, që mos të preken shumë të smurë, se jashtë unë shumë. Sepse Instituti Kombëtar japë të dhona para dy dite që këtë vetë kemi ma shumë të infektuar me smundin e meningjitit dhe sindromin meningjale, se sa në vitin që shkoj, nuk i kanë të dhonat me numër se sa, po thot ka ma shumë të dhonat, dhe me sigurinë se ka dhe është, sigurisht dhe t'jepin e të dhonat, së do se njështë, se janë, sa janë, kjo është pra, për shka këte asoj se ka shumë edhe qytetarë mërgata, edhe vitin e kalume, po ju vedin i vitin e kalume, kemi pas pandemin me COVID-19, jemi konë të kërëzumë, edhe pishinat e gazinën kanë funksionu fare pak, ose shumë pak. Pak kush ka guzuar me shkuet, me shkuet, me kufizuar. Jo, me kufizuar, shumë me kufizuar, ka që. One i shof në Prishtinë, në Vjetë, në Palët, nuk ka pasën, ta është kemi plët. Sëpse kemi haruën në një farë forme këtë pandemin, që ajo halë, a virusi që ndërën këtu, më ndohë, që ajo në ditë të nashë përvej për sëri. Pra ndi ka qenë masat kufizuar, një meningjet dhe me sindrom meningjale pozitive, duhet të mire si një smundje që është serioze dhe këta të smurë, fëmijit kryesisht, duhet t'ju ndihmojt në kuptimin që të po trajtimi mjekësor sa ma i shpejt, sa ma të gatë, të mos të ndodhin, të shfaqen ato që quen delikime, pra për thëmë të cilat janë edhe të vëkshia, edhe të mërshme, edhe pra për thëmë ju vedeni këto e dinë dhe bojnë probleme, se krejt nga sistemi nërvërshendur nga inditronër paracite, janë është qendrët e folur, qendra e termoregulacionë, qendra e ndëgjim, krejt aty janë, shu që këto mund në upri. Me qenë se po flasim për virusin, a mund të lërë pasoja më pas në kuptohet nëse nuk trajtohet me ko, apo gjithsesi lë pasoja? Jo, në përgjithsi, në përmasa, sepse vetëm mjekësi, vetëm e statistika mund të gohë, për shamë nëse e kemi një, dhe të shumë se sa kemë mostrëm e të smurve këtë vetë, në me sindrome në gjallë dhe me mëngjet në kliniken e smundeve dhe spitalet, përkasit e repartit infektologike, dhe meret mostrëm në përqinje se sa janë në ndelikime, ashtë përqinja me një gjitëve, 1%, apo 2, apo 3%, apo 5%, por zakonisht, mundja meningjale dhe meningjiti virusal, si shkaktar virusal që pojmarëm, e ka një etiologi të qymë ma të mirë në përqindje të malë të rastëve, me pak mundësi të ndërlikimeve. Por nuk përjashtuohet mundësia që në rastë të veçanta, ju thash, personat të cilët janë të kondicionuar, një për ju e përmene për shamë dhe shtatë zona, që mund të mire si personë një kondicionu, sëmëse është gru është me frytë edhe është imuniteti aty, ose fmitë e vegjel foshnja, ose fmitë e cilë kanë edhe problemet e nashëve të tjera me smundje, në qoftë kardiovaskulare, ose edhe të ma pashme sistemi në vëllë. Ato raste, mundësia e një paracitës se një smundje me pasoja, me ndërlikime nga matën ndryshme është e mëndshme. Një pishë ndërlikime është për shamo që pacienti ka problemet e folur, mund të ketë problemet e folur, sepse dëmtohet ajo qendrat e folur nga virusi, sepse ajo jo vetëm që prek cipën e trunit në këto raste, por ajo e prek edhe imin trunor, substancën trunor, që atëre kjo e ka emrin ndryshe, që të meningo encefalit, se meningjit është në pëzmativi i cipave të trunit dhe palsës kurizore, kurse një encefalit ose meningo encefalit është kur jo vetëm cipa trunurin të pëzmatome, edematoze, me ndryshime pato anatomike, por edhe vetë indi trunur ku mendoj egzistojnë të gjitha ato qendrat vitale të personit qoftë prapëm të folur, të ndegjuarit, të shqyquarit, të kuptuar të sende, të inteligjensë, kështu që në ato rast
kur mund të shfaqet format e rralla të një meningoencefaliti, atëherë mundësia është e madhe e ndërlikimeve që mund të jenë edhe me ta që i ma faqatë dhe të zgjatura. Por e rëndësishme është shumë edhe koha kur duhet të intervenohet. Për shumë, shumë është me nëndësi a duhet të intervenohet mërëna 3 orë, se 8 orë, se 12 orë, sepse dhënja e terapisë që ne e qëjtëm anti-edematose me grupin e anti-edematose që farë është një dexametazon, një kortikoterapi e zvoglën shumë inflamacionën ose pezmatimin dhe e pa mundësa, ose shumë e zvoglën mundësin enda një ndërlikimi të qfarë dëlloj pasoja. Sëpse ndërlikimin nëse qfashen dhe imë një javën e parë dhe zmundës juve dini ato qënë ndërlikimit të hershme. Nëse qfashen pas javës e parë, një javën e dytës, ato qënë ndërlikimit të vënshme, e në këtë rastë nuk po flasë për ndërlikimit të vënshme. Ramadani, me qenë se jemi edhe në minutat e fundit të kësaj bisedon, të doja një këshill nga ju, drejtuar qytetarëve të Kosovës në këtë rast, se si duhet që ne të kemi kujdes ka shikë këtij virusi. Dhe të thotë, e vërteta është e kësaj që a folëm deri me tani që ne jemi në atë që quajmë sezonën, e një smundje meningjiale, e një sindromi meningjiale, sepse vetë temperaturat e larta, ambientet përkase, ku janë, sepse jenë smundje që qfaqen në këto sezona. Këta loj virusish, në këto sezonat temperaturat e lartë aktivizohen njën shumë marë, të pranëshëm. Pra ndi qënë edhe si në mekinifën se jenë teroviroza. Pra ndi duhet të kemi të jemi të kujdeshëm. Edukata e qytetarë, mit të jenë mjaft të kujdeshëm nga prindrit, nanat, motrat, babalart e tjera, se ku jenë fëmit e tyre, se në që kujqojnë, në cilat vende, në qëfarë është taj vend i pishinës, ka kushtet, ka standardet, ka kriteret e lejuar. Apo kjo është shumë rëndësishme. Dhe se dytë e rëndësishme është ona tjetër e shtetërore, se a kanë bo, se sa kanë bo vend vëndoj organet përkase kompetente, që këto vende, pishinat, uj përkates në pishina, bazenet, uj bazenave, ambienti ku rrinë në pishina, a është i dezinfektum, a është i dezinsektum, ne prapo thëmë parimet që quen sanitare që e lejon ose nuk e lejon një biznis, një punë të tjilë, dhe se dyti është e rëndësishme që në qofë se paracite në rastet të dyshemta, të një të smuri me atë temperaturë, me atë të lartë, me atë dhimbjën të kokës, që a e rrasë të paracite, sa ma shpejt, në është shëndetësin e emergjensës ku është, në Prishtinë se po dujem, dhe mjeku përkates e dim se ka shenja të një meningjiti, të një smundje meningjale, e referon në qenër përkase dhe aty. Dhe ndoset me në trajtimi, gjithësësi shumë është e rëndësishme, por mos më arti, a i që që të ndërlikim që e përmendi, që të ipet terapia anti-edematoze dhe sidomos dexametazoni sa ma herët që është e mundu, në orët e pashë, përshamë, bile në 24 orët e para. Nëse ipet ma vonë, mundësia e një ndërlikimi të mundëshme është ma e madhe. Që që është shumë rëndësishme, një faktori virulencës është në ndë si faktor që e përsakton e curin, dhe faktori i tret ishte faktori imunobiologik i të smurit ose pacientit, se si është taj, sepse nuk kem ko. Në organizmin e njët egziston faktori imunobiologik, ku aj fëmiju ose aj pacient ka mbrojtje imunobiologike ndaj virusit, qoftë me aparatin respirator, apo gastrointestinal, ato që quen mbrojtje imunobiologike specifike, janë ato format e imunoglobulinëve që e sëlmojnë, e shkatrojnë ose neutralizojnë virusit, nuk e lojnë me himë rana në në gjakose, sepse du të kalujnë gjak, por me kalujnë në sistem nërvorë qëndronë. Kështu që mirë po shqetsim nuk duhet e ketë, a kujdesje maksimali po, vigilinës maksimali po, edhe uj që, po thëmë, të jetë sa uj pastër, të uj pastër, uj klorizuar, ambientet përkase, të sterilizuara, janë kusht e kriterë, por mos me ardhe i të smudja, kurse trajtimi, ju thash, është strik i profesionistit infektologik, ju edhe në komponu 4-3 ose 4 vite në klinike në smundje infektive, edhe aty egziston një grup i mirë i mjekësh edhe në për shpitale, për kase, dhe bo trajtimi me ndoj njërin matë drejtë, matë mirë, edhe në vendin tonë, sikur dhe në vendet i tjera për rëfë, qoftë Shqipëri ose Maqedoni ose tjera. Zotri Ramadani, kemi kaluar termin në kohët që e kemi paracaktur për këtë bisedë. Unë të falenderoj shumë për kohën dhe të gjitha informacionet që ndohat me ni. Shukues e tanë mund të ndjekim përsëri këtë bisedë edhe në
YouTube, në RTV News, dhe një në mënyrë që të kuptojnë se si ne të duhet që të ruhemi dhe të kujdesemi në mënyrë që të mos infektohemi me këtë virus. Kënaqësi që ju pata sot, faleminderit shumë. Ju përshëndes dhe faleminderit edhe juve qendresa dhe juve televizion. I nderuar.